114 kaptina të koronit fisnik janë kaptina të cilat shumica prej tyre përjashton disa kaptina të shkurta të nga funi i koronit fisnik. Në përbërjen e tyre strukturore i gjithmonë i trajtojnë tre elemente bazë të koronit fisnik. Sigurisht çdo kaptin përmban jashtëzakonisht shumë mesazhe, jashtëzakonisht shumë kuptime, por janë tre, si më thon, elemente bazë që përbojnë strukturën e çdo kaptine të Kuranit fisnik. Është mirë t'i kemi parashtysh sepse këto tre elemente janë emërusi përbashkët i, po thamë edhe njëherë, shumicës së kaptinave në Kuranin fisnik. Elementi i parë, Zoti i Madhreshëm në shumicën absolute të kaptinave të Kuranit fisnik fol për madhështinë e tij, fol për cilësitë e tij. Pra, Zoti i Madhreshëm na prezantohet nëpërmjet kaptinave. Si Zot absolut, si krijues, si i plot fuqishëm, si i mëshirshëm e kështu me radhë. Domethënë, një mori cilësish dhe domethënë atributesh që i atribuhen Allahut Madhreshëm. Ndoshta qëllimi i këtij elementi është që njeriu kur e lexon Kur'anin fisnik, mbetet vazhdimisht i lidhur me Zotin e Madhreshëm. Dhe në një farë forme, nëse guxoj me thon, leximi i Kur'anit është një farë lloj komunikimi, si më thon, me madhështinë e Zotit, me përshkrimin që i bëhet Zotit Madhreshëm edhe cilësive të bukura të tij. Ky është elementi i parë. Elementi i dytë është mesazhet hyjnore, mësimet, leksionet që Zoti Madhreshëm ua përcjell njerëzimit vazhdimisht, kërkesat e tij, detyrat e tij, mesazhet e tij që ai jep nëpërmjet profetëve dhe nëpërmjet librave të shajta. Dhe çdo kaptin sigurisht që përçon një mesazh caktuar. Pra, sa herë e lexojmë një kaptin Kuranit fisnik, duhet ta kemi parasysh aty e gjejmë Zotin, në radhë parë, cilësitë e tij, madhështinë e tij, bukurinë e tij e kështu me radhë, dhe në radhë dytë e gjejmë gjithashtu mesazhet e tij, kërkesat e tij, sugjerimet e tij, urdhrat e tij e kështu me radhë. Elementi i tretë që përmban çdo kaptin thuajse është ringjallja, është besimi në botën tjetër. Është jeta pas vdekjes, e cila kryesisht ndërlidhet me llogaridhënien, domethënë ju njerëzit do të ringjalleni në një botë tjetër dhe do të llogariteni për gjitha veprat që i keni bërë në këtë botë. Pra, besimi në botën tjetër si shihet si një mas edukimi për njerëzit në këtë botë. Edhe shumica absolute e kaptinave, pra na edukojnë, na kujtojnë vazhdimisht që nuk është kjo botë, domethënë përfundimi i çdo gjëje, gjithçysh njerëzimi do të kalojë në një botë tjetër, e cila do të jetë bota e llogaridhënies për gjitha veprat që i kemi bën këtë botë. Dhe si rezultat i kësaj llogaridhënie, pastaj do të jetë o shpërblimi, o ndeshkimi. Domethënë shpërblimi dhe ndeshkimi varet në bazë të llogaridhënies dhe punëve tona që i kemi bën këtë botë.